Che in con giorni vuoi che il man bici voglia andremo con me in moia come gli dasni come c'è torretti come gli pia sbacca più spina come un canetto secondi ma oh bom bom in con giorni vuoi che il man bici voglia a me per niente terra se antum pritnia io ho l'urt ha? Ho l'urt Ajde, bre, mos bën ai gara me çetë njerëzit e tash se vi sta shova pizumit. Tash nuk e ca bën me bën ai gara. Ai e lërt. Sta shova pizumit ta? Po ti bësh tash. Ne ti çu pa herë të jelen. Herë ti çu. Ko. Ska, ha? Po si të ndu sa ha ta monis bën sa ti jo. Ku ti se çu ter? Ski sa un gras buk. Po ja kshëros. Ve ti kshëros nuk krauin. Ej, ku ku për mund fare pjellë. Alla, jeni pse bë po më zaj bak ja, vlodhë ti, ja vlodhë kësaj rutina pa lidhje, kësaj sa ne ja vlodhë, ja vlodhë ti. A më çetë para se shkova. Një një zëtera për një gjithë shumë. Mirë bëjnë unë në bëjë kështë, qëfar kulturë bëjë kjo? Se? Ha? Se? Po ti, a mos mi pa të evo një zëtera me ti rujtu, me ti majtë që për mi lipa? Jo bëjë pa më ki gjallë. Po? A do të me majtë bile? Po, do të me të majtë, te ti bëjsh 18, ama jo 30 tash. O, kastrave. Që shbëjnë unë një kështë, vjen njëre të boba e këshyrë të pënu, nuk i thua u ljodha e njëra, sheki punta. Po çe po thosh av lodh ti më thon joja e lodh ti unë të tham joja e lodh ti lese pa lidhje a më nëse tërat na prit njëonë se kena gjet kallzon kultura bi kallzon kulturën e bobs no nëse doj ve po nesër ha çka e kena gjet njëonë që po morë ke viza për Gjermani e kena me dal muta ku thash çes një dhatero na fkjer edhe një dhatero më se apo se mos mi bojnë do viza Gjermanisë po dalim me punën në Gjermani ha paskan pas na më kështu ne ha na foka jam po do jo po më bëj ka xholi sot ni po më bëj ka xholi po ntur ho mare bir po ti ske po nuk këtu e po punon në Gjermani s'ka po shon do më punu këtu po ske po nuk këtu ti je vesh ka kon 28 her tok ti kumbo 15 lut tomli ka 20 litra nuk kon po ntur ti punon në shpitonë në tok tonë ti kur s'punon këtu paskan në Gjermani mjer Gjermani koko më mor haj haj A do me me dhona, s'do me me dhona, bab, se në Kosovë s'punon kërkosho, bab. Ku ke pa gjithë të punu në Kosovë, s'paguhet të, bab. Në Gjermani dolem që masa e kena gjithë njëri për viza, mire, kesim po, që që... Po, vesh për të veti të shka. Ha. Ti ku që kishë në Gjermani. Ha, po. A do me morë bëthën me vetë, a do me lëngë këtu? Që është bëthën me vetë, a do po, me lëngë? Po, a do me morë me vetë, a do me lëngë këtu? Se shako lidhe bëfa me mlon me vetë me po normal që e marrë me vetë për shako lidhe bëfa këto Po ko lidhe për gjallë jam se ngëm Aje që se dënë e që e ko bëthën palo ka qëkon si në shpit vetë si ka qëkon mute bo nobi Në të nëmët Po ty për më da në latinis ma mirë për t'kallëzaj t'i shka Ha Kishin I ki do mesele që Kur zdo mi dhonë porës mizu Ha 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 Dë qofka shëta shëtona tegra gusa ishin kontonet në remnik Edhe e bojnë helosh aty hënë edhin, e bojnë helosh një ditë banorët, aty i qënë i përzonë. Po, edhe aty o qënë për pjetë, shkojnë pja aty, nuk shkojnë lërë në gjyre këtë. Edhe aty vendosën të një rekë me shenë, po po ku shkojnë aty, ta shëta matritë, me di qenë konë dvecër, zëj, i vesin atë babalart në në të vetë, thënë, o, në në bob, ha, na që erdhëm këtu, a i lamë bëthat në remnit, a i morë me veti. Ata i thë një olaj morë me vetës. A për mërë veshë për tëmë? Ja, shka. A? Ja. Po ku të shku, ku kanë shku, ku të shkujnë e bojnë motë, si ti o birë. Motë këtu, motë në Gjermani. Hetë se për të jaftë një zëtërë. Po ti e flishtë për të hopë. Po lojnë dhe shpedit sa së më bjenë nërmen për ty vishkut mes pa fore. Ndo shka po të thamë. Vishkut mes pa fore se aftë nërmen për ty së më bjenë kur një. Po e djetë një se këtu se e konë skaroj, po të bjenë mërë masi që kësha qi. Hop!